dhe të rinjtë kësera dhe do të testohen, po ju nuk jeni të rinjtë vetëm. Si do të komportoheni përballë të vjetrës ju të rinjtë e ri? Dëgjoj, personalisht nuk kam dalë të kërkoj votë si i ri apo moshë, si pas moshës. Jo për kriterin moshë, e re si alternativë. Shqipëria bëhet nëse do tjetë një alternativë e votueshme. O, dhe thon, ju konkuroni për erë të parë. Ne kemi dalë kësa herë të kërkojmë votë për ide tona. Dhe ide të cilat lidhen me gjëra që janë thelbësore për jetën e përditshme. Dhe ato ide që ne po i adresojmë dita ditës në pikat që po lançojmë programin, pra po shpalosim programit tonë, lidhen me së pari me luftën antikorrupsion të zyrtarëve të lartë. Dhe ne kemi një nga pikat e programit e që besojmë fort është që lufta ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë duhet jetë pa kompromis. Dhe për këtë kemi propozuar që korrupsioni i zyrtarëve të lartë të shtetit apo i zyrtarëve të lartë policisë shtetit të klasifikohet si vepre tradhtisë kombëtare, dënohet minimalisht me 25 vite burg. Më than shumë, kjo është kundër drejtave të njerëzit. Jo, unë jam jurist, jam pedagog, e di mirë çfarë është drejta e njerëzit. Ky është modeli izraelit, i cili ka rezultuar shumë efikas për të ndërtuar një shtet modern të drejtës të fuqishëm. Ideja jonë e dytë lidhet me bujqësinë që ka të bëjë me skemat e subvencionimit. Sot skemat e subvencionimit i çojnë paratë në 5 dua. Për shumë, i thonë fermerit, do të japim lekët po ke 2 hektar të mbjora, ose po ke certifikatën e pronës. Ndërkohë ai nuk e ka marrë dot certifikatën e tokës që mbjell si pasojë e kësaj politike. E këtij shteti që ka 30 vjet që nuk po i pajis me certifikatën. Ne do t'i rrëzojmë nëse një ditë kemi dorë, do t'i rrëzonim gjitha këto skema të subvencionimit duke futur një skemë shumë thjesht. Detyrimin e fermerëve për të futur në skemën e pikave të grumbullimit dhe për të shitur me faturë dhe në bazë të faturave të shitjes subvencionimin për çdo kilogram prodhim. Prodhove 100 kg, 100 kg herë 100 lek. Prodhove 1000 kg, 1000 kg herë 100 lek. E merra. Në lidhje me çështjen e karburanteve, që është shumë e prekshme për qytetarët e këtij vendi. Ne besojmë që ka nevojë për ndryshime urgjente dhe besojmë që dhe jemi të angazhuar që të hiqen automatikisht dy taksa direkt. Një taksa e qarkullimit 270 lek për litër, dy taksa e ngjyrimit të karburante. Nëse kemi 5 brenda shtëpive. Kemi 7. Përveç dyve të cilat janë dështuara. Kjo do të hiqte, kjo do të ulte çmimin automatikisht me 320 lek për litër dhe do të bënte të mundur që në moment parë të binte sasia atyre që blien jashtë kufive nga qytetet kufitare të vendit, por nga ana tjetër un po ju jap vetëm një statistik. Sot hyn kontraband në Republikën e Shqipërisë në gjykimin ton dhe statistikat që ne kemi konsultuar në librat e shtetit mbi 450.000 ton. Sot Republika e Shqipërisë deklaron konsum karburanti 650.000 ton në vit, ndërkohë Republika e Kosovës deklaron 700.000 ton në vit. 50.000 ton më shumë Kosova. Ndërkohë Kosova ka territor 3 herë më të vogël. Ka rrugë shumë të shkurtra. Kosova ka fusha dhe bujqësi dhe në tre herë më pak tokë bujqësore se Shqipëria. Kosova nuk ka asnjë mjet detar ku ne kemi mira e mira sepse merremi me detin. Kosova e ka fluksin ajror 7 dhe në 8 herë më pak se aeroporti i Rinasit. Ne kemi fluks turistik 8 herë minimalisht më të madh se Kosova. E pyetja më e madhe nga furnizohet Kosova. Këto janë pikat prioritare programit tuaj. E fundit. Ne kemi rreth 800.000 mjete motorike, Kosova ka më pak se 400.000 mjete motorike. Ne e kemi naftën këtu dhe importojmë nga portet tona, Kosova e merë për mes rrugve tona këtë dhe portet tona. Kosova dhe ka çmimin 500 lek më të lirë për litër, ndërko Macedonia ka 600 lek më të lirë për litër, dhe ndërko po të them, ne statistikisht në librat e shtetit shqiptar haxhëm 50.000 tonë më pak, ndërko po t'i referohemi me satares të çdo vendi normal, Shqipëria sot fsheh kontraband minimalisht 450.000 ton karburant, që do të thot sikur vetëm akciz shteti shqiptar humbet 450 milion euro. Lek të cilat po të mlidheshin do të rrisnin, më dëgjoj me vëmendje. Me 700 euro brenda ditës, rrogat e 10.500 policëve, rrogat e mbi 5.000 mjekëve dhe rrogat e mbi 23.000 arsimtarëve. Nëse kursenim kaq, po për programin tuaj që duket si një përgjigje ndaj shqetësimeve kryesore, do duhet kemi një emision të plotë. Tani më thoni. Në një emision nga tonat në debat, keni qenë në këtë panel me zotin Shehi, i cili juftoi dhe publikisht dhe tha që ka filluar të ulet me ju për të konsultuar dhe për të bashkuar ide tuaja me tyre dhe ndoshta edhe me të rinjtë të tjerë. Çfarë ka ndodhur në këtë drejtim? A jeni ende të vetëm përballë se të bëheni një alternativë? Ne kemi avancuar në diskutimet tona me përfaqësuesit e Anis Mësturje dhe jemi duke diskutuar për çështje shumë teknike tashmë për të bërë një bashkëpunim real. Personalisht vazhdoi pa u lodhur edhe pas disa qasjeve jo korrekte nga një pjesë e kolegëve,
të shtrit dorën e bashkëpunimit dhe do ta bëj deri ditën e fundit që ligji e lejon, sepse besoj që ne të qytetarët duhet japim model në njerëzve që egot i lënë në shtëpi, tregojnë maturi, pjekuri, tu nuk kemi hyrë as për inate personale, nuk kemi hyrë as tregojnë kush është më i bukur apo më i fortë,